Dori ka folur për lojën e bashkëshortë së tij Olta Gixharit në emisionin e diel. Në një lidhje telefonike Ervin Kurti i tha se shumë njerëz mendojnë që nuk e ka shkruar letrën për Oltën. Letrën e ke shkruar ti, se shumë njerëz mendojnë që nuk e ke shkruar ti. Ndërsa Dori tha, njerëzit kanë të drejtë të mendojnë çfarë të duan. Nëse nuk mendojnë se nuk e kam shkruar unë, le të japin dikujt tjetër meritat. Nuk ka problem. Nuk dua të njihem si shkrimtar i mirë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Motej Dori u pyet se si i është duku loja e Oltës në Big Brother. Kam qenë pak i mërzitur në fillimet e saj, pasi për çështje të situatës u ndodh në një pjesë që do dilte keq më shumë se zbën. Pasi u bësë një tip hakmarrje mes dy gocave dhe njëri do dilte keq. Nga i moment i mori loja mbrapsht, por e ka rikuveruar, tha ai. Bashkëshorti Olta Gixharit u ndal dhe tek Luizi, teksa tha se ai në këtë lojë është perfekt. Luizi në atë lojë është perfekt, nuk ka që ati thuash, tha ai. Dori tregoj se ka qenë gjatë gjithë kohës në Spanjë, përveç momentet kur ka regjistruar videon me Qunin. Ai tha se çdo gjë që është folur në media nuk është e vërtetë. Unë mos ta doja Oltën, nuk do isha me të, shtoi ai.